Ndihem kaq i shplodhur. E di që dielli po perëndon, por ti ndihesh shumë energjik, plot humor, gazmor, i palodhur fare. Silvia? Silvia? Ah, unë jam, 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 jam këtu, ndale autobusin. Ndoshta duhet të rrimë këtu sonte. O, e ka fajin ai gjumi që fjeta. Pas një gjumi të gjatë gjithmonë kam probleme të fle përsëri, por gjumi të bën të ndihesh shumë mirë. Jam në një gjendje. Po po, kjo është mbretlënëse. Uhu, gjumi. Bop, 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 bop. Ndonjëherë ti zgjohesh edhe ke ato sklepat në sy edhe goja jote ka një shije të çuditshme dhe unë gjithmonë kam ato tërheqje në vertebrën e katërt. A ka një tërheqje në vertebrë? Shiko shoku, e di që je ngazëllyer dhe gjëra të tjera si këto, por dita e sotme ka qenë një ditë shumë e vrullshme dhe kam shumë nevojë të fle. Mendon se mund ta mbyllësh gojën gjatë natës, të lutem? Sigurisht, më fal. E shikon? Nuk po flas. Unë do të rri ulur këtu. Thjesht do t'i bie instrumentit banjo.